Kako i si jo? Hajde mërë për në letë ora, o bo mërë burri fort. Hej, mërë koj si, po s'pa të bëhet vonë kur. Hajde mu! Se të dy duhet më punu për popull. Hajde bra kuçi, ça bën kshu kështu. Se i çesi më vaulaj. O vallahi ne buni u dush pinë juve fort. Au Basal. Mirë mrama popullat e dashën, mirë se erdhët edhe sonte në kanal me mua Bacin Kom kryq not Bacës në First Channel. Je ku m'kallzu, je kallzu ja pe. Kanalin e keni në Facebook. Kanali Viz First Channel. Ja, trus aty, tërt like, u kryaj më abet. Në kene edhe Youtube, veç e shlu një kanari datën e sotit dhe në Youtube. Ati që i kështu e kështu një Youtube, ose që kanë nëjse një interesant që keni me kështu qef, apet e kështu një. E keni edhe online, kej televizionin. Kada, që shke? www.firstvizchannel.tv online, veç e trus play, kej programet i kështu. O, bol, koj shri brash. Kata, kata se ka halo? Jo, marrë shfarë. Bal, vizës, vizë, populata. Kej ti din? Jo, brej din këto tana, edhe rinia ta shi din tana këto, bre, nuk ka nevoj fërt, mi u kalzu, vis, ju thu, libë në qëtë televizion, First Channel, qështu, Allah, ta gjojnë më konë, ku shë diko? Shënoj, në, së së prihinë. Ani ti mirë që ju ka u kalzu. Mi, do të mi kalzu. Mare mirë që pi u kalzu, po po më do këtë pak si shpesh, bre, po, aji, ha. A ti kalzu edhe një? Jo, mërë është vore dhe jërë, po këqyra kem në lajma, qështë kem punën, Da, shem edhe Tupu Loki, kanë mu taku me të rëllë të një masë. Qëj Tupu Loki, a... Ani ajo është... O, më prekojshi, është buqia, lo... E, kjo Tupu Goti? Edhe ajë mas ti do grej, po jo para këti Tupu Loki. Pasë uaj, kreminisa? Këtë braj ka njësë këto, sukur na me dalë në zgjedhje, ta është që kemi me dalë. Ka ke me dalë maja në qëshora, nuk bë djetë, alo, se... Maj, maj. Në farë ligji, po thonë, alo, se orë, si të vjen qaj ligji, edhe na përcaktuam për zgjedhje, kjo smetë se na zgjedhje të kemë gjdo 6 muaj, 3 muaj. Qa qashtu e kina bërë? Mora shpejt e shpejt për bërën, se për na binë si të sene para në Kosovë, për duhet me i bërë shpejt. Fill këto, su kur ashimi tash, ashimi nuk i në shopen ku i dikur. E dhe ahosh me hubë si tash, apet shkona dhe? Me bërë me hubë dhe ahosh, apet i prinë delegacionit të shkona aty se duhet me i kry punë, bra këshi. Duhet me i kry punë se... Aj, në Bruxelles, halo, kry minister, ja. Estonia nuk shonë nda dikon tjetër Estonia, nuk e le. Kësë s'ka marrë vesh, në që pa... Hajtë, hajtë, qërë, apo ma lezën që ta... O, që me herë. Pra se po kom qef, vëq përshka e kanë se këto bisedimet vëq kanë minë në shkrutash. Po, po. Të valojë në marrë vesh krejtë në detale, po vëq kanë minë në shkrutë, kam jau afruaj Estonia, kam jau gjujtë bislerti. Ta brrrr, ta bap! Po, valojë... Shkrune! Hajtë. A në lezëm, majo. Takim i arshëm dërmjet, kryeministrave të Kosovës dhe Serbis, da e sa shem edhe Tupu Lokit, do zhvillohet me 31 mars, bënd të ditur zyra shefës e politikës e jashme të bashkimit evropian Catherine Ashton, e cila është edhe ndërmjet si usë e procesit. Përfaqësuesi alert Catherine Ashton do të vazhdoj bisedimet me kryeministrin da e na shem, si edhe me kryeministrin Tupu Lokit dhe zëvens kryeministrin Tupu Gotin. Në takim, dy polët do të vazhdojnë punën e tyre rrëdhës zbatimit e marveshës e prilit dhe do të diskutojnë pashtu për hapat e arshëm në lidhje me normalizimin e mardhënjeve, thuhet në një ftim. E, loja u kënë gjitë dojmë në kërëshri, që që për tonë? Vëllë mirë, kërësi ka? Jo, brës farë mirë, apo do të pëllokë, apo të të pëllokë, apo të pëllokë, apo të nuk din baza. Qëtë, kazë, të pëllokë do me thonë i vogë, Tu po gatë që a i maj gotë, e bëti? Po mirë, marë burë, po lejat, punë, tu po lakë, tu po gatë, po... Sjallë, thome emna.
T'kallëzoj, ba, sa vazhdoma me nai lajmë tjetër se... Hajtë kallëzoj. Qa nuk kam shka me t'kallëzoj. Kanë me shku me i nënshkru që ato sene, qa i kanë lonë për gjysë. Kënej, Serbi, u kryzje dhe qa konë ma më rëndësi fitun që ta që i kanë pa fillu bisedimet. Kom harru me t'kallëzoj. Ha, që me përhar. E kënë shu ajë politikën kërë. Kosh, me? Ajë kushtonica që delkën fotografi me automata me. Ishi rritu, ju kështon poplit vetë. Së më keni përkrava, a? Lam të mirë, popull, pjullo unë të pak për politikë të eme, po t'i ka ndonë shkellen popull i sërë. Asë kërkos figuran, ishtë, nuk figuran, se thej kira në kërejt ju kanë këthy që ti të gatit, që pëthu ti... Të bogatit. Qështu të bogatit që ti të gatit ju kanë këthy ka. Kërejt ju kanë këthy popull i... A tha, lam të... Edhe kjo mërë ka fitu mirë, që kjo të bulogi. Jo, ka 15, anë që aty dikon 15%. Morë është rëzëtë në petë kjo smet, a i vëqici mu bo kriminister, po vishë kjo diçka po i matë. Në kryetora, në parlamentit. Me jesë fjalla vizlim. Jo, me ke eshtonë kënë mirim, që ase. Hajde, erë këshë i edhe në lajmë. Rejtëll paralajmëron arrestime të zyrtarëve të lartë për korupcion dhe krim të organizuar. Qërëne, popullat, do milon mi lezu i erë se si të përmendët korupcioni, unë nuk i një vetën bashkë mirë, se këtu nuk ka korupcion Kosovë, Kosovë pastër, Kosovë spre kush gjonë, Zotin Arujt, le një krejtë qelë, të bile këta u dheqat, oj, Zotin Arujt, armar, hajde e letë nëma. Gjonatan Rejtëll, krye prokurori i prokurorisë speciale të Kosovës, e cila po shqyrton hetimet e zyrtarëve të lartë të shtetër për krim të organizuar dhe korupcion, ka qenë me një emision, plus në KTV. Në pytje në udhecit se sa është numri i rasteve që prokuroria speciale është duke ndjetër, ndjekur Gjonatan Rejtëll, krye prokuror i prokurorisë speciale në Kosovë, tregon se PSK deri më tani ka hetuar dhe po heton 374 persona. Këtu përfshin edhe rastet e ndjekjeve që tashmë dihen. Ne merremi me raste të rënda, jo me hajni të çantave, dënime të lehta. Ne merremi me dënime të rënda dhe raste të profileve të larta. Në pyetjen se sa ka pasur sukses në hetimet dhe ndjekjet e këtyre dukurive negative, Gjonatan Rejtëll tha se kemi pasur sukses shumë dhe tani kemi 374 raste për ne të cilat po merremi. Kosova i ka thonë në ditë se vendi më i korruptuar si pas të gjitha raporte ndërkombëtare. Rejtëll ja ka këthy këj gazetori. Po është e vërtet, por janë këto perceptime, por e dim që ka korupcion në nivellet të larta dhe njerëzit që janë në pushtet, po e shfrizojnë pushtetin për të pasuruar. Qërë, unë nuk po kam dërë se unë e bona pak, thashajt si për ajgore, po 374 raste, ko kanë hetuesi, ko kanë të i vëzhgu. 374 funksional, këtu s'ka ma funksional që ata 374 e u dhezin Kosovën krejt, 374 të kënë hajna, si pas qësaj. Edhe, zotënia o ka thotë që mësë makesë, mësë unalëshin që këj korupcion e qëto hajnia nuk ka shtetë në Kosovë. Krejt bota në ka mundon me nabo shtetë, nasi mi ka do mi bo vetëm. 374 raste, veç me thonë 374 njerës, qytetarë të rëndëm, që jënë ka kesë përdurën, jënë ka vjedhin, duhet më që krejtë policia Kosovës në kome minë zonë. Jo këta vetë marë funksionarë. Me vjetë pa puna? Krejtë marë duhet më që në kome minë zonë? Me vjetë pa puna? Qësh me vjetë pa puna? Policia dhe? Qësh e kam bënë ka lidhje. Apo thotë funksionarë gjartë? Po funksionarë jënë tjetër gjobre këta që u dhecin, jo policia duhet mi liftu, po këta zguzën mi liftu. Po ma bre funksionartë janë prej, ashim thazje të përsh, burri fort. Aja nuk ka i ka do të tyra tjera, ashimi o ka shkonë në për Bruxella, nuk o ka i bjen mangë nëjse, edhe ashimi duhet me liftu këto sene, dhe në pikën e fundit. Po, duhet edhe prokuroria jonë, edhe gjyqësia më forcu bra jërë, më mushtrim një, se e ka qatë dëtyrë, dëtyrë shajtë, prokurori edhe gjyqëtartë edhe këta, me njek kriminalitetin. E minolë bërë këtë duku një ka së të keqë se jënë lodhë marë dhe populata, jënë lodhë të i një korupcionët, të i një hajnije, të i një gjdo gjo të keqë. Minolë bërë e herë, vjenë ndërkomtari pej atjejt, bënë intervjisë në për televizionë dhe thotë, 374 raste jënë që kesë përdorin në Kosovë dhe jënë funksionarë. Aje thotë, nësë pithomë, po qaj pithotë, edhe po thotë tjetërën, duhet mu forcu gjyqësia edhe prokuroria në Kosovë, duhet mu mush trimni njerë, edhe me i thonë të keqe se keqe, të mire se mirë. Pa lebre poshë, zotë, hajbra ko i zhindra ma temen, Allah, edhe mësë mi mërë dhe që të lajme, së shtu.
Ha. Pa duhet me mac. Qysh? Pa duhet. Epse po mi kesh është bile pun s'kese. Po të kesh nëse ti mirë po volë me mac. Po. Si tha mu bu më trima dhe loj, mirë e pate. Po jo mërë po gjithë ku liftuhet, po dhe hej, kur ta merë njerë i pozitëm. Po me shku bat sa mu bu farë prokurori. A se po se farë gjyqtari, unë nuk muna se se kam kvalifikimin. Po po thamë, Allah e në rujtë me bu me shku duhet, mu mushtrim një marë. Me pranofsha gjatë detyrë, pishoj dhejnë fond detyrën. Spritu të nga kërku jeqë. Aj, bum, unë e bum. Po të ta adresi, edhe në vrafsh. Për qeshtje të kombit, që edhe kjo është luft marë, edhe kjo është... Edhe kjo është sakrificë për kombin minal, korrupcionin e hajnin. Këta e din mirë prokuroria dhe gjysia. Që është luft shumë e madhe, su kur mi bo luftin në Frantë. Mi njek okupatorin. Duhet mi njek kriminelin edhe aj që kesë përdorë. Kjo luft e ju prokuror të dini edhe gjyqësia e din. E këto duhet me bo luft, duhet mu mushtrim një. Basa që ta ka thëtë, së nësim ka thëmë me dalë mi vra me pushkë, po mi dënu. Mi dënu aty ku ka vendin, mi thonë hadë e këtë se ti e ki vendin që tu mi aqelë dyrët e hekrit. Rrinë, fukë, mërënda, hajtë bra, kështi se ishtë tira mërënda. E, këto fjallë kemë për kush ka vesh. Të mjë bo. I, misë qeveria. O, ti kush është? Qërë? Hajde, atë në kështë. Sugarita qeverisë. Po keshi ka pak, po keshi ka pak se po me qetë do sene, po që shumë marë baca mi ditë suke, po a disa sugarita është në qeveri, ma. A, ma një, është në mesë, aty të ndurat që të ofë. Ma e është, mja. A, ja këmë qëllu. E. A, baca e përshëndet, fa. Në. Të ngotë. Mes qeveria dhe Bilbili Prishtinës jënë taku kanë folë për integrimi. A, për të kështë e Ja, shpend. Bel njejt. Kryetari i komunës. Florën Mars ma ki përmend karko ka konë shku në komunë tash. Atë është. Ministja e Integrimeve Evropiane Vlora Citaku takoj sot kryetarin e Prishtisë, Shpend Ameti. Gjatë takimit, Ministra Citaku dhe kryetari Ameti diskutuan për thellimin e mëtutjeshëm të marrëdhënjes në mes të nivelit qendror dhe ati lokal me fokus të veçantë në reintegrimin e personave të riadhësuar, financimin e projekteve IPO në nivel komunal, si dhe akomodimin e bursistëve nga programi Young Cells Shem në administratën komunale, njofton kumtesa ministrore. Kryetari Ameti falemëndroi ministrën Citaku për vizitën e saj dhe shprehu gatishmërinë e tij për të bashkëpunuar në nivelin qendror në mënyrë që të shtyhen për para të gjitha proceset që kanë të bëjnë me integrimet evropiane. Qërë kërëshi, këto janë të mira, këto, kur bashkëpunojnë me zveti, kur shkanë qeveria, bashkëpunojnë me kryetarin e komunës, matë madhe në Kosovë, është mirë. Këto janë për lavdata, po këto nuk po i vjen era mirë, për të kanë zhejtë dhe për bursistë. Masë ma bo, bre, gjusht në aja se... Po, kur po më thu, për shtetë e di shka, delë, bre. Po, nesër delë di shka, nesër mu më kur të himi lidhë ullojë, më nesër pjellë di shka. Po, këtë të të basa di shka, menë manë, si që ashtu kam me dalë. E ta është du me folë për bursista, për njerë që duhet me pas kvalifikime, duhet me pas shkollë, duhet me pas... Që ata duhet mi stimulu, që ata duhet... Në kemi farqike që tu në televizion në gjentën, ata duhet mi stimulu. A, po. Duhet mi stimulu, se që të shka delë. Tinë, bërë e gjdo gjatë, dy fakulteta ka i krymë. Nuk përdu më nalën aty se ajo të mërkof, mirë balë. Po këta duhet me stimulu, dhe ajo studente, duhet me stimulu se i vynë qeverisë. Qiftisa i vynë shtetet? Po unë e mora si shemull ato, sa janë asë i djeme qika, asë i ka bukur shumë Kosova. Po këtu ko i shiku deshta me dalë i shërë tjetër. Ha, hajtë. Ta qeveria në komunën mu ishin mu marrë veshë, jo që i duhen si parti, kështu ja. Nuk duhen si parti, po me i bashku do letra e partisë që okon para kësaj me aqu dosjet në prokurëri e mi qunë bërë grej. Tek, që e kohik që kanë menja? Asha, zote, nuk o kaj vjera mirë, të kalë zonë baca, qërë kjo, Vlora, kujto që si ka thonë ashimi, shko dejtë e shpendi që të petat një do pune, të shi ka dalë afrohen vete, aji, janë marë do pëteza politikë që duhet mi këshyrë mas bregi. Allo, bashkë jenë smak, a i ty duhet me të marve punu, Po unë nuk shkoj aty me punu, vindajt më ardhaj nuk mi vetë bacën në ajsanë, se unë ja, unë nuk shkoj, nuk shkojnë bacën. Edhe këtu, jënë zjedhe tashë, jënë propaganda. Zdu me të ngusem të anu, vej, zdu me të ngusem. Shtatë qenë pareja, fëtë ishte... Vallojnë go bacën, se qashtu, qështë të të bacën, ka pak i vjera, ku ti vjera del duqi. Hajt, po i vjenera pej, pej hotelit bëgjet pacollit, dhe dek të rani për të teatre, Me maska marrë, a, që shkanë lullu ato kemë që i ka pro isa, që i ka bo kontrata. A, i këshin lullu, a? O,
qësh, vëqë ata kaladoshat që ndalë alo, kishin lullu, pëmët, ato, të barë, krejt ishin. E, që e mirë. Bë, e, i ablokon AKI-s përgjimet. Ndë që tash djemi, ti përgju ke. E cungo flajt për mësë një mbura. E, mërë, ba që alëk, do një përgju, hajtë e lecë më mërë. Drejtus të bashkimit Evropian BES i kam bërë blok përgjimeve të bisedave, komunikimeve elektronike të Kosovarve nga Agencia Kosovare Inteligencës AKI pa vendim të gjukatës. Me projektlizin për përgjimin e komunikimeve elektronike, Qeveria Kosovës i kishte përgatitur terenin AKI-s për përgjimit e qytetarve edhe pa urdhur para prak nga gjykata. Mirë po një iniciative tillë është kundërshtuar fuqishëm nga ndërkombëtarët. Si pas burimeve të gazetës zëri, institucionet ndërkombëtare kanë kërkuar nga Qeveria që të bëjnë ndryshime në draft lizin e fundit të përpiluar mbi përgjimin e komunikimeve elektronike. Ne apo shëbra kësi që shprallojmë na veten ka pak marrim tur, po do më ishti Zotnia krejt populatën, mini, shka po foli në veti, kush po flet keqe, kush po flet mirë, shka po bane, kush po flet... Qa po thot me gru, qa foli njere... Krejt populatën, po qysh marë njere taj vendim, mi përgju krejt populatën, me mgu mu, shka po flasë, shka po bëjnë shpitame. Po kush është maraj që jo të ranu, ashtu me bo. Hate marë një strukturë që i ka shteti ato intimitetin e vetë, që i ka bazat aty këtu që i duhet me përgju, asi populatë shka ka të banashim. Uaj, fisnike, të mërë vëllë. Uaj, ake, bu, buken. Kur t'bin kejtë, qeveri janë dorkë. Ma që unë abit në ka herë, qëllo gjo pa thonë, para fisnike s'teme, para kujshise, para s'ku më qime më një të tërgush. Kërë do një me më shparallua? Jo, mërë vëllë. Unë është për vetis, po kam derë. Se unë e baca edhe i respektan, edhe i danë se, a di pse, ka herë për mush në avnirë, po shpërthej krejt, po ta marrin vesh. Sa zbën ti mu mush një? Ja, ma shfarë. Ha? Ja, po veç si Evropës me Iran manë që nuk ban krejt populatën me bërgju, e ju dëni mi shti për birë gjirpons krejt. Ja, pra, nuk ban ashtu. Edhe pa gjukat his. Kjo është, mi vra njerin pa gjyz. A veç e më vërhoxja i ka bo këto se në anë në gjimni. I ka vra dhe i ka shti vetë mu deklaru. Në thonë, falem parti se... Unë e këmë bu, veprën pa e bu heqë edhe i ka ra plumë. Qësh po dalin të dokumentarë, ba qaj ka pa në televizorë. Edhe jëmë ka e thamë, që qashtu i kishë pa vra. Edhe ju dëni me i përgju krejtë popullatën, pa gjyqë heqë. Pa le gjykaqë heqë. Ma ne marrë la. Le bre ka përqemë, hajë. Le me ka përqemë. Hajë bre ka ishë i përqemë. Eh, popullatë e edhe vakti, pjesës sport kanonit me shku me marketing, ju këmë ka zunë numën e telefonit 049-400-590, thërni për marketing, bota të e moj telefonin, marketing. Autosaloni Safet Company. Autosaloni KFZ Safet Company që gjendet në Gratë të Austrisë me pronar Safet Bytyqi ju ofron të gjitha llojet e makinave. Për më shumë informacione vizitoni www.kfzvizsafet.at. Oricon Group, ekskluzivisht sjell firmat më kualitative europiane, ofron produkte për ngroje qendrore si kaldaja me dru naft dhe pelet, bojlera të kombinuar me 5 vite garancion, gypa aloplast, kolektor e të tjerë, produkte për ujësjellës nga firma Sanipec dhe George Fisher me 30 vite garancion, si dhe MEPA me risin e saj, fontanat për WC me 10 vite garancion, produkte për kanalizim nga firma Geberit dhe Valsir. Ne ju bëjmë ofertën, jeni ju ata që bëni zgjedhjen. Tashmë me objektin e ri modern tek Ishito Prometi Gjakov. Partneri juaj për cilësi. Butiku In Love, i cili gjendet në rrugën Agim Ramadani, saktësisht e Xhamia e Madhe, sjell edhe koleksionin më të ri vjesh dimër 2013. Nëse dëshironi të ndiheni mirë dhe të dukeni bukur, mos hezitoni, vizitojeni butikun In Love. Delta Finance, qendra numër 1 në Zvicër për kredi dhe hipoteka. Jemi të shpejt, korrekt dhe diskret. Kredi për blerje, ndërtim ose rinovim të shtëpisë.
kredi për vetura, kredi për pushime. Tek ne kredia është e sigurt dhe me kushtet voleshme. Për 10.000 frank, paguan një kamat duke filluar nga 630 frank në vit. Delta ju ofron siguri dhe sukses në jetë. Shpejt, korrekt dhe diskret. Delta Finance. Një gjenerat e re mobilish. Luxury in your home. I knew one for some. I don't know. We just have this perfect click. It's just she's my best friend. Apo mendoni për dasmën? Hare, hare, at, at, nikudeshës, nikudeshës, li, li. Është koha për të menduar ne për ju. Zo, zo. Sepse ti je princesha dhe ai princi. Por bralla jote meriton të jetë realizimi më i bukur i jetës tuaj. Gati? Erdi momenti yt. First Channel, kësaj radhe më ëndrrën tuaj televizive. Profesionalizëm deri në maksimum. Zërim profesional televiziv. Gjirime me 8 kamera plus krani. Për çmim? Çka për çmimin? Çmimin e caktoni vet ju, juve shtirni. Kush rren i dek nuna. Shërbeti omël si amoreti Shpia drillë dhe kallët veni Jo më mirë nuk kak si seni Tonat mirë ati kom veti Jëm produkti këti shtetin me arana Në autobana blejsa du se kejti kona Kësajt e mëgjën pa shas qatë non Numër një gjithë ko me kon Timat mirë në shiove Jëm prej kënej provim Kosove Ka dhe drejta për të pëlqen Lyp ku du se më kish do vene Done shmon kur te provane Mame kur gjo nuk kom dronit Amoreti E popullat, u kthyn pjesë dytë kanonit tonë bosa kom kryesh hala çtu pa livrit, edhe ju mos livritni lënë at pilotin telekomandën, çu thon digitronin bre, tërë atë, folë më ne bosa. I kisha kallzu diçka, po ka fundi jo kallze. Vetë si tash. Spivjera. Atë marë lëdzovë... Qefat, sërbat nuk e lëshojnë Brezovicën. Aha, e lëshojnë qështë... Jo, marë lëshojnë... Hajde, hajde... Katër konsorciume janë para kualifikuar për projektin zhvillimor të Brezovicës. Pjesë e këtyre konsorciumeve e konsorciumeve të para kualifikuara është edhe konsorciumi MK Group nga Serbia i cili ka rritur që të futet në rrethin e ngushtë për të fituar kontratën për ndërtimin e resortit të ri në Brezovicë. Miodrag Kostić është një prej biznesmenëve më të fuqishëm në Serbi i cili ka shprehur interesim për të marrë në shfrytëzim pronën shtetërore në Kosovë. MK Group pronë më Magnatit Sërb Kostić është para kualifikuar të hënë 24 mars 2014 në mesin e 4 ofertuesve të cilët kanë shprehur interesim për të investuar në projektin e qeverisë së Kosovës për Brezovicën e re. Po shi, unë do me të kallëzu edhe në diçka edhe ty, po edhe me popullatën mi bo ka pak dërtë. Se këtë popullata, kur ta këshyret
që e lexove ti që titull Brzovica nuk po hes dorë, Serbia nuk po hes dorë për Brzovicën, më falni se i ngatrova, pak, se më kujshin, ty e këshur kujshin me i thonë dishka. Nuk është pytja aty një biznesmen, një dikush, një dishka, pa aty është krejtë Serbia e ka menën mujt me bleja, të banë aty edhe me thonë e ka mbleme. I shko një farë livadhi, edhe një farë lisi në atë livadh, e këshin pa thonë lisi popit, livadhi popit, për shkak të qasaj. I shko në shku një farë popi asaj dhe kalu, për këta kanë punu me mëra pa vita në herët. I shko në shku me kalu, a ne ishe do burra të i punu, në livadh vetin aty të i punu, e thotë, o, burra, e një lodhë, jo, jo. Thotë, a ka mundësi të shka me jo pytë? Thotë, hajde mëre, vetëna. Ata të lodhëm ka pak, së kur tash që në lodhë populata në Kosovë, për leke, për buke, për tana e në lodhë, për i shtresë që njën teshëm, se ka naska 20 cent gjerë, 20 cent. E dhe thot, a është që kë lisi juve që të në gjithë levatët, po. Thot, a ma shitni? Po, valoj, ku pëtë mi qua, me shka pëtë mi qua, thot, jo, jo, unë mi ble, mi avlonë qëtu. Qëtu mi lonë, nështë ta se marë kur. Ta këshu një një tjetë, thot, atja majmë shtrajt, bile masi u bo kështu, atja majmë shtrajt, të podet, për të shesim që kasë. Dhe tani, unë ja vepi përët, dhe të dhe mi morën është ta se marë kur, po jemi është, ta në herët i jemi është, ja lanë përët, tap, tap, tap. Kërejt, populata, i asaj rëthinë të i thonë, livadhi popit, livadhi popit, livadhi popit. Pe lisi popit, livadhi popit. Livadhi popit se ka ble lisin livadha të, një farë blini, e ka ble livadha të i thonë, listi popit, livadhi popit, livadhi popit, tha kur undronë nja 5-6 generata, 7-8 generata, tha thëshin, që i ka med marë kështu, livadhi popit, valaj zdim gjonë, po i ka med livadhi popit, se qështu, ja u qetë mezjën aji, shoqi, ja u qetë mezjën, së kur e ka qitë në deqanë ato jo ardeja tje poshtë, edhe këtu, o këjshi, këtu është mana e madhe, na e patin fjallin, a, meri sa to letra ndore, ja mësëm qërë, mësëm qërë, që ta ka përcema që të pjesën e parë. Po. Ka përcema, Brzovica, ake? Po. Brzovicën ka përcema. Mujtë mi marë Serbia e merë. Edhe veç e blenë me kone ti. Edhe me thonë, tëna herët Brzovica është e Serbisë. Edhe synimit i ka të tërkajo. Kështu që me mujtë këta utheca tonë, këta njerëzë, edhe kjo diplomaci botënore me qitë marë pare me bledi, kusha Amerikania, Gjermonia, Shqiptaria, dikusha... Me smelon të ujtë fërtë, për posë që të në shtetë më dha që jënë 4-5, me smelon bre tjetë mu përzi i fërtë, nështë da i kanë matë. Unë nuk pëtë din baca, veç me qitë titull, o ka do mi ble, mujtë mi ble, o ka do mi ble, kajtë bre këshin. Halloj, baca, jo ka uzoj bolë mirë, atë disa si kam jetë emri Lisi Popit. Po, valoj. Rëni masë. Dalëndyshët e para të zonës e lirë. Ja kanë mëri, dalëndyshët. Qësha kanë do mërë? Aha, jo me kjo koka për tjetë sen, unë shumë në nëjë zogë, dalën dyshët në me. Po të, aso është da? Jo, mëre, vetëm tisa ditë pasi është shpallur zonë e lirë ekonomike, Komuna Gjakovës ka filluar t'i pres interesimit e para për investime, gjithësisht hapjen e linjave produse. Kështu të pak të nga paralemruar kryetaria e Gjakovës, Mimoza Kusori Lila, e cila ka njoftuar se një kompani e njërë italiane ka shfaqur interesim për kultivimin e lulledjelit dhe prodhimin e vajt nga lulledjelit. Është një kompani italiane që ka kërkuar të takohet me një numër të konsiderushëm të fermerve lokal për mbjelljen e lulledjelit. Gjithashtu kjo kompani ka sjellur një kërkesë për ndërtimin e fabrikës për prodhimin e vajt të lulledjelit. Për këtë fabrikë ka kërkuar hapësir prej 3 hektarve tokë, ndërsa për mbjellje ka kërkuar 500 hektar, ka thënë Kusori Lila, teksa ka shtuar se lidhur me këtë rast me njerë janë vënë në levizje të gjitha instancat lokale. Që kjo marë i feti, që kjo e mirë, e lullë dili mu mjellë krejtë Kosova s'ka derë, mu prodhuvo, i hinë aty në punë, le mo që e pjesë e Gjakovëse, del dhe i ka cërmjoni, në gjithu për pjetë dhe edhe në deçan del, ish me s'ki derë. Pyëgjë me s'ki dërë, dhe i ka gjysë a kajshë me s'mjellë e krejtë lulledili, se o ka jetë shkretë, o jetë shkretë, se o ka punën kushtokën, jo, se o ka punën Badiova. Thuju ti Badiova atje, në atë pjesë anëj që duhet mu punu toka e për i bujësia, i maraj ashimi të i darë me atë stavilecin, u këputën të i thonë, o mjellë një, o ka me investu në bujësia, o ka me bu, kushtë prekë, gjohë me dorë,
Bile që ajo pjesa që ne... Ja kanë marrë i natë i shatit. Ja kanë marrë i natë, ja se donë shatin, a se donë kosën, a se donë vadën mi vadit. E ka nujtë, që ka tukë nër vadë, vadit e marrë bazalak. Ja, ma pa, në telefon tash e kanë farë, më në këtu në telefon. Ka shatë, zhutë. A ke pone që e lukë të Emile, Kositi... Shi, o krish dhja ja. Sa, di që pëtonë. Si, të pëqot jasë. Me shku mi blej, për thët li vadin, ma let pi blej dongat hazër, që pëj bojnë ato dongat të asë, se sa mi kosit li vadin e mi punu, për të kushton si barabar, lesh kret gjuje. Shto është darë kjo punë. E mi mozë, nuk ka loj me ty, baso. E ki fshin e erë, fjallë t'i kitë mdhaj erë, veprat jënë, në procedurë. Kur të shojmë që u maru fabrika, kur të ashojmë që dulë konkursi mu pranu bëndëtor në punë, kur të ashojmë që u mjellën 500 hektar lulledili, ka marë baca, ja, për qafës, se marë kru në ujë, për këmë të adhonë dorë. Të rakë dorën në me. E dhe onë e bashkë me baca. E, ta, nuk e, ko ishi në këmë e veti. Këmë të adhonë dorën se, valoj, dopë t'je ka rrinë, likështë t'je ka rrinë bëllë, po je ka rrinë se je sërë, je zoja, edhe ke marë atë dëtyrë, krej Gjakova marë nga të shqyri ty, krejt të i bo benë ty jënë, se je bo ashtë të lkurë, shkrum je bo t'i shka. Hamër në e se anë e qi? Në marë ka anë e bëdë. A e pun të këfila? Po, nuk i bo harë marë se është me menim. Edhe, kalzoj, që ty me kalzoni që kjo firma veç për kulera në telefon me lujtë. Firmë normal formë, duhet me mojtë qëto. Jo, marë më su mërëni me këta telefonë. Veç në kulerat këto që s'kina që ka bujmë në për asfalt, na që të lujmë me formë. Jo që a kini token, punon e token lëni telefonat. Sa në zvinë? A pra kërështi se e punojnë. A që mirë bëllë dhe në ka anë bukë tonë. Da, hashim premton 50.000 vend dhe të reja të punës. Jo, pëthonë fusharë. Aja ka njës me 3-4.000, 4.000 ke para një 2 dite. Në Brezovic 4.000 veci ka folë. Ta është 50.000, vësa lë, ku mërë atë lezo ma herë, kuj ka për më tuk të. Kryeministri i Kosovës, Daja Hashim, ka vazhduar t'i takoj fermerët dhe bujqit në anë të ndryshme të Kosovës. E në këtë vazht, a i të hënën ka takuar bujqit e komunës e Voshtëris. I shëqruar edhe nga Ministri i Bujqis. Stavi leco, aga, hajde. Dhe a i zhvillimit ekonomik. Dhe, Kryeministri i vendit mori pjesë edhe në një debat që organizoi iniciativa për zhvillimin e bujqësisë e Kosovës IODK. Në vendi ku tradicionalisht kultivohet patatja, Kryeministri i vendit ka dhënë premtimin më të madh deri më tani. 50.000 vende. Qyre pej Voshtërisë dhe këtërën i Mitrovic. Unë e pëthëm pej Milosheve që tu e dhe i Mitrovic me mjellë kompira, valë laj për tutë nëse i gjujshin asfaltit, vëqë e këtheshin prokolicën buhu para një 2 vjeta i vjeta, se di kur veç e këtheshin prokolicën, bu e shprasën. Në pa që bu marveshje me naj shtetë, me i qu, që to, në cilën të abon pjesë, kjepa, anë patata, anë domatë. Në që i që gollë, në pak punë. Dikuar, veç me cilën me i gjujt në asfalt, zë ku të ishtish me i mjellë, edhe 50.000 vendat punës, o, votën një ka donë me të qitë edhe jërën ka donë me të përvu, se kishë pa thonë edhe një par intervistët vëgër se baca interesum që shpitri të rogë ati. Kishe pa thonë për qdo vjetë ja u rriti ka 25%. Edhe 4 vjetë, 25-50% roga për 4 vjetë rritët. Unë nuk du me bo fushatë se s'ka fillu ala fushata, po ti e ka i dhu që ato fjarë, Basashim. Basashim rëndon, po t'ka zoj drejtë. Edhe populatën e ki mraba najshën ta, qëtu vëllaj, qëtu ki najshën ta. I ki rritë 25, ala si kanë marë në prillë dhe ki të këdhon fjarë të madhe. Edhe 50.000 punëtorë, ëjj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 
Aqë, ati pëse për i thëmë, Ruju? Me bo me premtu, mësë me najtë të... Ja, jo, kja ka si dikë. Pa shra zotën edhe dishka ku i shqipët. Hamre, që kjo popullat. Pa, ati pëse bë bëj bëj, që kjo popullat. Me bo me ta marri nati, me bo me ta marri nati, veç me pështy me ta bojnë lojtë të dera avore. Dis me të pështy. Pa shra zotën, veç... E le mo këtu sende tjera me bo mu qartë popullata. E kë nuk duhet me premtu që ka s'mo jem rinjë. Ja, ja ka si dikë, da, osh. Edhe, ne ishë të bravo të koftë, hajtë. Për foshatë, për me pizja, ka shkojsh unë e vi se duna mi kazu babi, me bacit. A, shkullu me zinë. Me kazu ka kunda e ahoj, se kam premtu. O, ja. Vesh mi na vesh maherë. Jo, ato të qënë baca për gjëdit, se s'kom qare pa i për cilë të shkën ka bot. Jo, vesh dhe hasha, te Isa, te Ramushi, te Albini, te tonë, se këta bojnë me rënef. Me rënë, kejtë du të mi kazu. O, jo, që se më shkon te tonë. Ti e thirë në telefon e dhe thuvje, kë
Ai dosti, ai shoqë ish martu për ajë kohë. Oh, për hajë Albin. Ti je marr kryetarit, kryetarit Çan Ahmetit, ish martu ai Albin. Po te Albin e dapi tham. Pasha zotën ka pa bezerit me do prodhime vendore e gjuja se e bim e zhim e bim o oh, prodhime vendore sa më i thëjke. Se gruit ka të kish. Jo, ja, se kish vendore ec. A si shajë unë? No, pas ka derë për ata mirë Baledin Albini ma mirë se bac apo Nime, do milionë dhe na vendore të krejtë. Allah që shumë e zhitë baca me një vendore. Vendru, marë. Hajtë marë se nuk thash gjo, hop, për qëto produktet, ushqimore. A, për produkte? Në sa albim ti bëllë keqë u zjarë, produkte e vendore. A, një skogoj, se dhe Rita Ora ka një të huj, që shtu i nga përzitash, demokrati. Ma, bra, ku i shirë i ratë, se nuk e kam për ata se e dinaj. E për shka, po? Hajtë bre, lezo ma, nga e si, por, zotë. Por, hajtë ku, t'isho Allah të rashikoni, që me zonë. A, më se më dërë për i pëjtë e me une. Ja, këta, lider t'i kena të mirë, romantik, i kena, që e thotë, që përë, daja shim, fajnë, daja shim, i ka ble grës veç, o, loda, o, demokrati, oho. Valoj, pej broje, është pej broje, pej. Po, me tra hi se pej aty në kodra, ve marrë me ble qokolada, e ty ju kesh në për marketa, ma vrashim se s'ka hi e. T'ka hi e, duje e gruin, let e bota, t'ka. Jo marrë me dash gruntines, jo për lëdin marrë për ble qokolada. Kjo kriminisë, ma ke dunjoja një. E ku e morë marrë tja, që kre marrë me se mdo falë. E ku pa marrë për Prishtin Facebook. Jo. Qërë që thotë, kryeministri vendit Daja Shim sot ka vizituar një sipërmarrëse të re e të sukseshme në Prishtinë. Kryeministri Daja Shim përmes rrjetit social Facebook, që të kumëtojnë në Facebook shërë, ka thënë se kjo sipërmarrëse ka hopër dy dyqanet të qokoladës falë të cilave janë punësuar 9 persona. Sa po takova me Bletën, një sipërmarrëse e sukseshme në Prishtinë, ajo ka hopër dy dyqanet të qokoladës falë të cilave janë punësuar 9 njerëz. Kemi biseduar se si mund t'u lehtësojmë grave kosovare ngritjen e biznesit. Dhe bleva ca çokolada për bashkëshortën time, ka thënë shumë dashje. Klu, a, ve rolla atko. Çfarë do të? Lën mua da kish vetë flas mashin. Vetë një 2-3 fjalë baca se në kof kam nin ose të leja apo të parola të ta kshuin kanarin nga era shem se Allah e bukur shumë mi ka folën për ty inshallah na ba Allah bur. Edhe po të kallzoj drejt. Pak si më shëvët brashem, na i kem do vjetë, ti e una e ti edhe i kem bra, i kem bo do vjetë. Edhe ne blef çokoladën shtinë e bram sheft krejt. Edhe në shpim bas të shohin ma shkuj tjere, familja, vis, e pjasitines dhe qështuj. Haj shkon dhom fjetis heq atje. Ma bre se s'na ka i e na me shku në për restorane, keshu ha ha ha, shlirove, mere fisnike çokoladën, keshu ajo ha ha ha. Shka gimër? Shka gje? Se hu pa krejt t'u i fol mashin. Ja e bol mire. Hajt bra, hajt kështu. Se da hor. Pa hotët bocë, sa për te pak që shumë Facebook, ja, mësishtë që të punë, falë ja, vetë për politikë në Facebook. Ja, baca në rënë, respektonë, po dësene i ka... Ima pëtja, se do dodëna? Ja, ja, i ka... Që shmarë se danë, që shmarë du dodën. Pa shka? A një shka për dhe me thonë, dima të punë. Punë, ja, po edhe në dosha du pak ma më shetë. Jo, mu ha demokraci, jo, kry. Ja, po shkojmë me marketing full, unë ti diçka 12 vjet. Ja 12 vjet diçka. Da, hosh, na bën halal, boll mirë që ke blerë gruaj çokoladë. Boll tash. Boll tash. A shkoj marketing. Oh. Marketing. Autosaloni Safet Company. Autosaloni KFZ Safet Company që gjendet në Gratë të Austrisë me pronar Safet Bytyçi ju ofron të gjitha llojet e makinave. Për më shumë informacione vizitoni www.kfzvizsafet.at. Oricum Group, ekskluzivisht sjell firmat më kualitative europiane, ofron produkte për ngroje qendrore si kaldaja me dru naft dhe pelet, bojlera të kombinuar me 5 vite garancion, gypa aloplast, kolektor e të tjerë, produkte për ujësjellës nga firma Sanipec dhe George Fisher me 30 vite garancion, si dhe MEPA me risin e saj, fontanat për WC me 10 vite garancion, produkte për kanalizim nga firma Geberi dhe Valci. Ne ju bëjmë ofertën, jeni ju ata që bëni zgjedhjen. Tashmë me objektin e ri modern tek Izhito Prometi Gjakov. Partneri juaj për cilësi.
Butiku In Love, i cili gjendet në rrugën Agim Ramadani, saktësisht te xhamia e madhe, sjell edhe koleksionin më të ri vjesh dimër 2013. Nëse dëshironi të ndiheni mirë dhe të dukeni bukur, mos hezitoni, vizitojeni butikun In Love. Delta Finance, qendra numër 1 në Zvicër për kredi dhe hipoteka. Jemi të shpejt, korrekt dhe diskret. Kredi për blerje, ndërtim ose rinovim të shtëpisë. Kredi për vetura, kredi për pushime. Tek ne kredia është e sigurt dhe me kushtet voliqme. Për 10.000 frank, paguan një kamat duke filluar nga 630 frank në vit. Delta ju ofron siguri dhe sukses në jetë. Shpejt, korrekt dhe diskret. Delta Finance. Një gjenerat e re mobilish. Luxury in your home. I knew one of her son. I don't know. We just have this perfect click. It's just, she's my best friend. Apo mendoni për dasmën? Harej, harej, at, at, nekudeshës, nekudeshës, li, li. Është koha për të menduar ne për ju. Zo, zo. Këdat, Moshe, Israel. The ceremony will be beautiful. Sepse ti je princesha dhe ai princi. I think you're probably nervous if you're not sure. Por bralla jote meriton të jetë realizimi më i bukur i jetës suaj. Gati? Erdhi momenti yt. First Channel, kësaj radhe më ëndrrën tuaj televizive. Profesionalizëm deri në maksimum. Zërim profesional televiziv. Gjirime me 8 kamera plus krani. Për çmim? Çka bë çmimin? Çmimin e caktoni vetë ju, juve shtirni. Kush rën i dek nuna. Shërbeti omël si amoreti. Shpia drillë dhe kollët veli. Jo më mirë nuk kokë si seli. Tonat mirë o ti kom veti. Jo më produkti këti shtetin. Me arona në autobona. Blejsa du se kejti kona. Kësajt e mëzion pa shas qatë non. Numër një gjithë ko me kon. Ti matë mirë në shiove. Jo më prej kënej prodhim Kosove. Ka dhe drejta për të pëlqen. Lyp ku du se më kish do venet. Do në shmon kur te provone. Mo me kur gjo nuk kom dronic. Amoreti. E njëri që se sene shumë pa lidhja, e s'ka jarë s'po du mi të zhu. E i para meno, e ju nuk jeni normal, djemë të nuk njërë normal. Qërep, i ka thonë, tuna, zogi, ka thonë, këj shok ma kanë lidhë. Shumë pa lidhja, shumë ju besu njëri tani kjo juve. E i qërep, për javë lezoj, se zbon. Këngëtarja shqiptare nga Macedonia e tuna, s'ka shok. Për këtë, ka një shpregim, ka thonë, të gjithë herët avon ma kanë lidhë. Bëllë keq, bëllë pa lidhje. Zdi pse, e zë mund s'kisha vojnë shokë, bëllë mire ki. E, më bërë, më bërë kështu më sosh pra la krejt, më s'na bakare, pa le bërë borë dhe le ka pak shtek, le ka pak derë, edhe më s'mu petu lavë këtu,
Shka ke marrë kjo punë? Se më njëri, ej, njëri kjo e femën edhe u dosh me respektu edhe nuk mundet kjo me si cilin mu bo me pas dashun, shumë palidhje, e shok, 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 si unë alë drita aty me këshur me tentu na i se më palidhje. Allah i le bashtoni, edhe bashtoni kanë thonë. He, kejt kanë thonë herët avon si cilin ma ka lype, e kanë di që u bo e famshme, edhe njerës nuk kanë faj se e ke rej edhe zogin ti, e të kanë po dhe ju nëzë, emocionalisht ju një, ashto dhe kur ju ke afrun gat, pak nuk kanë faj djenë. Pak i kje dhe fajëti, po dy qysh edhe këta djemë duhet për majtë pak për emocionet. Valoj dhe bac, mi afru bashkëfërt ajo era parfuma ato për më trullojnë nga e. E, bacacac. Jo, bacacac! Mas ma shkurdo më rëmjën. Qa kimër ti me zogin? Jo, bre, bacalok, unë kur gjo, po për thom era parfuma për më trullojnë. Për më trullojnë, jo, mara, që farë. O, me nuva në esenë, se këta shok të vetë. Jo, mara, unë e respekt. Ajo jam alerg për i bace, jo, jo, jo edhe li mu se... He, bacacat, jo du me të vetë, a po kryministri, hashim tha që sa mire njeri, sa romantik, ashtu i ka ble nusës vetë qkolada. Qërët që është ka arë puna me të marë në përgoj tash, baca nashë që fletë, a petë, po që është ka arë puna, qërë ja durë që është i ka këthy kështë. Se, për tani, po perfekt je, njeri, që është të duhet, duhet me dash gruje. Ma më rrashem që a vetë u poshë, zotën prej natit qytyne, këtë kulera jënë. Jo për e natin njëri, që është të duhet me dash gruje, se këta janë të epokës të gurit njëri, këta nuk marim vesh. Bal marmo, bal! Që po përtet? Qa për përte? Thiri policin. Që me policin marë për kulohet, baca për policin. Vish të atë hujtë më si thirë. Të atë tonë të nashë. Hujtë e thirë dhe u lejekësin. Atë marë që me zemre. Thu ju natin e mirë. Si thamë natin e mirë. Pasha zotën ju thu për atër të basën të. Nuk dini me respektu gruan të drejtate grave, nuk dini me respektu. Baca të respektuan edhe ty marë le gruan, po edhe ty të respektuan edhe danë farte. Thu ju se dhunë kamaru. Normal. Ska dhunë, se më të pavadorën kër the shkoja atjen polici. Jo bre, kamaru dhunë. Ej, edhe ti thome edhe dy fjallë të unës. Po hezë bërë me se tuj. A jo, okej, s'pi thome. Vetë i kifo, e s'kina që me të bo. Kur e rrërë zogin që është të talypin, kështë një. Jo, marë, shështë një, a ishtin me zërtë, besa këto sena që kojnë që është të si përgut. Nuk po kamë në dërë që shokët e vetë i kanë arë rrëthë, asy se, ajo, nështë. Aj, nështë. Tuju. Ej, njerët. Ky ke kanari për sonte, falemnderit shumë që ketë me neve me mua dhe me bacëncac, edhe na ju dojmë shumë, edhe poq-poq e shijim nëse mërë. No, blisim, no, blisim. No, shpejt, blisim, qashtë. Ej. No. A mi e njëri? Natën e mirë e bofshi. Kako i shi? Kako i shi jo? Hajde mërë së në vetë ora, bu mërë burri fort. Hej, mërë ko i shi, po s'pët bëhet vonë kur. Hajde mu! Se të dy duhet me punu për popull. Hande bra kojshi, qa pëm këshu jo kështu. Se i qesi ma vavloj. O, dhe Allah, i le punu, du shpine ju me fërë. Au, bacalok.